Fillon sezoni i ri i programit të dashurisë në Top Channel, shumë surpriza të reja pritet të ndodhin dhe shumë personazhe të rinj presim të zbulojmë. Të gjithë ish konkurentët kanë publikuar në faqet e tyre në Instagram urimin për sezonin e ri, madje kanë etiketuar edhe moderatoren e programit Bora Zemani. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Autoren Olsa Muhameti dhe opinionistin Arian Konomi, të gjithë kanë dhënë shumë kurajo dhe shumë emocione për sezonin e ri që tjetë po aq i suksesshëm sa të shkaqon edhe sezoni i kaluar. Por, Juli, ndryshe nga të gjithë ish konkurentët, ka ironizuar programin që do të nisë tashmë. Juli ka dashur të thotë se sa këngëtarë do të dalin këtë herë nga aty, 4 apo 5, gjithashtu e vendos edhe koeficientët për të tallur akoma më shumë. Sa këngëtarë do të nxjerrë këtë vit? Hajdet me shëndet sezoni i ri, ka thënë ai me ironi. Thank you.